Ministri i Financave Arben Ametaj ka vijuar turin informues të bizneseve lidhur me ndryshimet fiskale. Gjatë një interpelance online, ministri u përgjigj interesit të sipërmarrësve të vegjël lidhur me skemën e zbatimit të TVSH-s. Sipas tij, do të jenë një sër shpenzimesh që biznesit do t'i njihen si të zbritshme. Gjë e mirë midis të tjerash e TVSH-s është që ju tani keni mundësi të përfitoni të zbritshme të gjitha shpenzimet që ju keni, ujë, drita, qira, paga, madje në shembullin që unë psova, shumë nga sipërmarrjet do dalin me TVSH të kreditueshme. Sidomos deklarimin e parë të dytë dhe të tretë. Nga muaji korrik pritet që biznesi i vogël do të plotësojë deklaratën e parë me TVSH për të gjithë ata që bëjnë xhiro mbi 2 milion lek në vit. Kjo deklaratë do të jetë e thjeshtuar, ndërsa deri në fund të këtij viti nuk do të ketë penalitete, edhe në rast se do të hasen gabime në plotësimin e këtyre deklaratave.